Qendri rrugës janë një problem tepër shqetësues në qytetin e Pogradecit dhe së fundmi edhe në njësit administrative të qytetit. Në çdo orë të ditës, në pikat kryesore të qytetit dhe fshatrave është bërë zakon prania e tyre, duke sjellë shqetësim dhe frikë te banorët, por edhe kalimtarët. Kjo problematikë e ringritur disa herë nga televizioni Sot Shtat, duket se nuk ka zgjidhje, pasi ende situata mbetet alarmante. Në qytetin e Pogradecit ekziston një qendër për trajnimin e qenve të rrugës, por kapaciteti i saj mbetet i vogël në krahasim me situatën aktuale. Nuk dihet sa do të zgjasë një zgjidhje për këtë problematikë, por ajo që është pak, por e sigurt, është fakti që situata pa këndshme qenve ndikon imazhin e qytetit negativisht.